S'duhet të kisha ardhur. Paktën sot. Kam marrë letra nga i ati. E du për vlla, se është super njeri. Më e manifestun më të gjithë shtëpia, amon t'u ndajshim nga krevati, janë nda. Kënaqë. Si keni qenë kaq pa shpirt nuk e di. Që të gëzoheni me të ndani baban a vajza, unë në Big Brother e kam parë. Që të jeni kaq të pa shpirt e që të qaj burri boc me ngashërim me o zeno moj motër, unë nuk e di në Big Brother kam parë. Po pse u bë qefi kaq shumë ndani baban a bija? Pse? Ç'është kjo mani kaq e madhe, një s'e kuptoj. E vini 40 ca vjeç burri aty duke qarë ngiqi ngiqi ngiq për ç'u tija. Lat nam, lat nam fare. Që të kënaqeni juve tashi me fatkeqësinë e tjetrit, të doni kaq shumë të ndani uh, prindrin nga evladi, ju qofshit. Ju qofshit. I bëj thirrje Bigut një orën parë, nxirni në akuariumi ata delfinët aty brenda, edhe çojni tek shtëpia e madhe. Çojni se u tret. Aman, aman se s'ka më keq ndar baban a vajza. Nuk ka më keq.